Lexuesja e qindra librave, nxënësja e klasës e 9, Doruntina Aliu, një ditë kishte vendosur të bëhet vetë autore e një romani. Derisa parapëlqen autorët klasik duke vequar Dostojevskin, kjo autore e re, nga një prozë që e kishte nisur më herët, ka përfunduar e romanin të quajtur Përgjithmon, e të cilin e promovoi dje. Edhe pse është vetëm një adoleshente 15 vjeçare, sipas publicistit Feriza e Zbardh Frangu, Doruntina me një mjeshtri ja kishte dalur t'i shtrojë ngjarjet, ndërka që intriga që ka ndërtuar, sikurse edhe idet, tregojnë virtytet e një vajze e cila ka kulturë letrare. Dhe ju them me bindjen më të madhe se është një prej librave më të mirë që e kemi ne në letërsinë shqipe në përgjithësi. Bile është, të them, ndoshta një fenomen për studim, se si ka mundësi një vajzë vogël, një 14 vjeçare në fakt Doruntina është, të arrita ndërtojnë një strukturë, një kompozicion, një situata, një personazhe. E thash një intrigë është e veçë veçantë. Pra është një roman i cili lexohet me një frym dhe ta them një gjë, para se të botohet romani ka marrë dhe mendimin e nxënësve më të mirë që kanë lexuar qindra libra. Dhe ata janë pajtuar se romani i Doruntinës është vërtet një roman i jashtëzakonshëm. Shumë i mirë. Dhe them një gjë, Drejtoria për Kulturën i dhe Sport në Ferizaj nuk ka bën investime të mira, pe kur ekziston, absolutisht. Prandaj jam shumë i kënaqur që kum pas mundësi mi ndihmu një fëmijë të tillë, sepse fëmijët e tillë lindin rrallë, shumë rrallë. Autoria tha se pasionin për leximin e ka që nga fëmijëria, ndërsa dashuria për shkrimin i është ngjallur pas leximit të vazhdueshëm. Mëj me thonë që pasioni për lexim ka ardhur që shkam qenë e vogël. Libri kam, mëj me thonë, nëse kisha mujtë me një mënyrë figurative, kam lind me libër në dorë. Kam lind me libër në dorë edhe është qysh prej fëmijërisë kam edhe kam domethënë trajtit prej familjes se domethënë gjithimi lexues shuar edhe librin domethënë e kam pjesë e shpirtit. Është një copëz e cila gjithmonë kam e jetu brenda shpirtit të. Muj me thonë se kretë ka ardhë nëse tu lexu libra të klasik vetë, cilë dhe me thonë nuk janë shqiptarë, edhe tu shiku filma, gjithë kë ka ardhë inspirimi, si shta shtë dhe me erët prej një historie të vogël që kam fillu dhe me thonë, o bo një liber i madhë. Edhe është, e kisha dhe një mesaj për krejt ata që ka një histori të vogël me vazhdu sa ma shumë. Ky roman u ndihmua nga Drejtoria për Rini, Kulturë dhe Sport e në emër të kësaj, këtë promovim e përshëndeti Dashurie Ahmeti, e cila në mes tjerash inkurajoi të rinjt që të konkurrojnë me projekte të reja, sepse Drejtoria e saj është e gatshme që t'u dalë në ndihmë.